Shikuar, shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12, këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Pes takimeve të djeshme me kreret e institucioneve, prezidentin Gjosa Osmani, kryeministrin Albin Kurti dhe kryeparlamentarin Glauk Konjufca, si dhe pas homazheve të vari i ish prezidentit Ibrahim Rugova dhe në prekaz i pari shtetit shqiptar, sot ka takuar kreret e partive opozitare. Begaj ka zhvilluar takim me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Memri Krasniqi, dhe me kryetarin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ndërsa do të takoj edhe drejtues të partive të tjera, si dhe komandantin e KFOR-it, General Major Ferenc Kaxhari. Prezidenti i Shqipërisë Bajram Begaj, pos vizitës me liderët shtetëror, ka paralajmëruar takime edhe me kryetarët e partive të vendit, ashtu siç edhe e paralajmërua më parë, por sipas Lidhjes Demokratike të Kosovës, Begaj ka refuzuar të takojë kryetarin e saj në selin qendrore të partisë, gjë që sipas LDK-s nuk është praktikuar nga presidentët para prak të Shqipërisë. LDK ka shprehur habim për këtë çasje, siç thuat në reagim të pazakont të prezidentit Begaj, të cilën e ka konsideruar si mundësi të humbur. LDK ka njoftuar se selia e saj mbetet e hapur për secilin zyrtar shqiptar, siç ka qenë deri më tani. Shoqata Krimet e Luftës në Gjakov ka dorëzuar të martën kallëzim penal në Prokurorinë Speciale kundër ish komandantit të Brigadës 549 të motorizuar tashnë kryetari Kuvendit të Serbisë, Božidar Delić. Ne sot kemi ardhur prej Gjakove dhe kemi pru do material kallëzimi penale për lidhje me këtë Božidar Delićin. Ky ka qenë general i ushtrisë në kohë luftës, edhe tash këto dokumente e vërtetojnë se jo si ka bo vetëm këta civilt, policia serbe ka bo krime, por kanë bo edhe ushtria. E ky o konë, du me thonë, udhëhes i ushtrisë. Pra, kanë marrë pjesë tenkat, kanë marrë pjesë këto raketat, gjitha këto mjetet rona si kanë prish shpijat, ky edhe kemi dëshmi si njerëzit e kanë njoft këtë person, edhe kur i ka ndar njerëzit nga kolona, edhe si ka marrë pjesë në për masakrën e Mejes, e të Koronis, qytetit Gjakovës, Krushës, pra, kemi të dhona për këtë kriminel luftet mjaftushme. Paneli i Gjykatës Supreme ka refuzuar kërkesën për mbrojtje të ligjshmërisë lidhur me paraburgimin të parashtruar nga ana e mbrojtjes së ish kryeparlamentarit të Kosovës Kadri Veseli, i cili po akuzohet për krime lufte. Ndërkaq me datën 30 qershor 2022, kryetarja e dhomave të specializuara të Kosovës, Ekaterina Trendafilova, kishte caktuar panelin e Gjykatës Supreme për vendosur mbi kërkesën e dorëzuar nga mbrojtja Kadri Veselit me datën 29 qershor të vitit 2022, lidhur me vajtjen e tij në paraburgim. Zëdhënës i Kepsit Viktor Buzhala ka thënë se edhe sot do të ketë kufizim të energjisë elektrike, megjithëse Ministria e Ekonomisë të hënën njoftoi se është kthyer normaliteti dhe se do të ketë furnizim të rregullt. Buzhala në një prononcim për RTK-n ka thënë se reduktimet vazhdojnë deri në orën 12, ndërkaq që shtoi se gjatë ditës do të veprohet sipas instruksioneve të Kostit. A i ka thënë se secila krizë te kalohet kur bën bashk të gjitha institucionet dhe mekanizmat përfshirë edhe popullin. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kritikuar qeverinë për keq menaxhim, duke thënë se reduktimet janë si pasojë e paaftësisë së kësaj qeverie. Çështja e reduktimeve shihet që është menaxhimi keq që kësaj qeverie, të kesh reduktime në gusht faj, dihet ku është paaftësia e kësaj qeverie, ka thënë Haradinaj. A i ka folur pas takimit me prezidentin e Shqipërisë Bajram Begaj, të cilit i ka thënë se i ka kërkuar mbështetje për politikën e jashtme. Çmimi i energjisë elektrike në tregjet evropiane po vazhdon të rritet, duke arritur nivele historike në shumë shtete.
Çmimi i energjisë elektrike në tregun evropian ka vazhduar të rritet pa ndërprerje, duke arritur në nivele të cilat ekonomistët i quajnë historike. Sipas njoftimeve, çmimi i 1 megavat ore në disa shtete evropiane tani më ka arritur në 500 euro, ndërsa pritet që çmimi do të vazhdon të rritet edhe më tej. Ekspertët thonë se çmimet kanë arritur në këto nivele kryesisht për shkak të varësisë së shumë vendeve nga gazi rus, rrjedha të cilit është tani e kufizuar, si dhe për shkak të thatësirës ekstreme në shumë pjesë të Evropës. Niveli i etiut të lumenjve, jo vetëm që ka kufizuar prodhimin në shumë hidroelektrana, por për shkak të pamundësisë së anijeve transportuese të lundrojnë, një numër i elektronave që punojnë me qymyr, gjithashtu kanë probleme me funksionim. Ende nuk dihet edhe sa do të zgjas kriza energjetike, por shumica ekspertëve thonë se Evropën e pret një dimër i gjatë dhe i ftohtë. Ministria e Bujqësisë ka njoftuar të martën se ka filluar procedimin e pagesave për përfituesi dhe subvencioneve në kuadrë të programit për pagesat direkte 2022 për çdo kulturë bujqësore. Sipas njoftimit, dëshmia për sasinë e dorëzuar të grurit dorëzohet në drejtoritë komunale për bujqësinë o komunat përkatëse deri me datën 2 shtator të këtij viti në orën 16:00. Në kuadrë të këtij programi kanë aplikuar 28.834 fermer. Një aksident trafiku ka ndodhur dje pas dite në fshatin në Kovrak të komunës së Istogut, ku një vetur ka goditur një fëmijë, i cili më pas vdiq. Sipas policisë, deri tek aksidenti ka ardhur kur i dyshuari ishte duke qarkulluar në rrugën Pej Mitrovic dhe nuk ju ka përshtatur kushteve të rrugës. Ai ka goditur viktimën duke i shkaktuar lëndime të rënda trupore. Viktima u dërgua në ÇKMF në komunën e Istogut e më pas në spitalin rajonal të Pejës dhe si pasoj lëndimeve ka ndëruar jetë. Me urdhër të prokurorit, trupi i pajet i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë për obduksion, ndërsa i dyshuari është dërguar në mbajtje. Departamenti Amerikan i Drejtësisë ka kundërshtuar zbardhjen e deklaratës që prokurorët përdorën për të marrë miratimin e një gjyqtari federal për të kontrolluar shtëpinë e ish-presidentit Donald Trump në Florida, ku sekuestruan dokumente të klasifikuara. Departamenti Amerikan i Drejtësisë thot se publikimi i detajeve në lidhje me urdhrin për bastisjen e shtëpisë së ish-presidentit Donald Trump javën e kaluar mund të shkaktojë dëm të paripërueshëm në hetim. Nëse zbulohet, deklarata e betimit do të shërbente si një udhërrëfyes për hetimin e vazhdueshëm të qeverisë, duke ofruar detaje specifike rreth drejtimit dhe kursit të mundshëm të tij në një mënyrë që ka shumë të ngjarë të komprometoj hapat e ardhshëm hetimor, shkruajnë ata në një dosje gjyqësore. Departamenti dëshiron të mbajë në mbetim dokumentin gjyqësor që tregon provat e nevojshme për të marrë një urdhër arrest. Agentët e FBI-s kontrolluar shtëpinë për të zbuluar nëse Trump i ka trajtuar gabimisht të dhënat e qeverisë, kur ai u largua nga detyra. Ndryshe, kjo ishte hera e parë që shtëpia e një ish-presidenti u bastis në një hetim penal. 11 grupe dosjesh të klasifikuara u gjetën nga kontrolli një javë më parë në pronën e tij në Palm Beach sipas urdhrit i cili u lëshua të premten. Por Departamenti i Drejtësisë gjithashtu tha se deklarata duhet të qëndrojë vulosur sepse hetimi përfshin materiale shumë të klasifikuara. Urdhëri i lëshuar të premten tregoi se Departamenti i Drejtësisë po heton shkeljet e 3 ligjeve duke përfshirë një dispozit në aktin e spionazhit që ndalon posedimin e informacionit të mbrojtur nacional dhe një status tjetër që e bën krim shkatrimin me vedije, fshehjen ose falsifikimin e të dhënave me synim për të penguar një hetim. Të paktën 29 persona kanë humbur jetën e qindra të tjerë konsiderohen të zhdukur në pjesën lindore të Afganistanit, si pasoj shiut të rëmbyeshëm që ka rënë në 24 orët e fundit. Vjetra persona kanë humbur jetën si pasoj e vërshimeve që kanë prekur pjesën lindore të Afganistanit. Shi i rëmbyeshëm gjatë 24 orëve të fundit ka rënë në disa provinca si Parwan, Kapisa dhe Nangarhar. Si pasoj e vërshimeve, janë shkatruar vjetra shtëpi. Zëdhënësi i Ministrisë për Menaxhimin e Katastrofave, Muhammad Nasib Haçani, ka thënë se 20 persona kanë humbur jetën në provincën Parwan, ndërsa më shumë se 50 janë lënduar.
Në provincët Kapisa jetën e kanë humbur 5 persona, ndërsa 4 në atë Nangarhar. Dëmet të pariparueshme janë shkaktuar edhe në dëmbjellat, por edhe në infrastrukturë. Në provincën Parvan, raportuhet se rreth 100 persona konsiderohen të zhdukur, kështu ka thënë Hekmatulla Shamim, zëdhënësi i guvernatorit rajonal. Ekipet e shpëtimit janë dërguar në zonat e prekura, të cilat ekipe po kërkojnë për të mbijetuar eventual në rënoja dhe në përbalt. Një ur 150 metrëshe e gjatë është shembur në Norvegji. Dy automjete ndodheshin mbi ur në momentin e shembjes, por drejtuesit e tyre u shpëtuan. Autoriteti i rrugëve në Norvegji ka kërkuar një hetim të pavarur për shkaqet e shembjes. Në jug të Norvegjisë është shembur një ur, derisa dy drejtues të automjeteve që ishin mbi ur në momentin e shembjes janë shpëtuar nga ekipet emergjente. Një kamion kishte ngecur pothuajse në pozitë vertikale në urën e shembur, ndërsa një vetur kishte rënë në lum. Drejtuesi i kamionit është shpëtuar dhe është transportuar me helikopter, ndërsa drejtuesi i veturës ja ka dalë që të dalë vet nga lumi. Ura tretën, 148 metra e gjatë, e ndërtuar nga druri, lidh bregun perëndimor të lumit Gudbrandsdalslagen dhe fshatin tretën. Ura dykohëshe ishte përëruar në vitin 2018, ndërsa është e gjerë 10 metra, e cila gjithashtu kishte edhe shtegun për këmbësor. Inspektimi i fundit i urës ishte bërë në vitin 2021. Administrata Norvegjeze e rrugëve publike ka thënë se dëshiron një hetim të pavarur rreth shkaqeve të shembjes së urës. Të nëruar shikues, ishte kjo të ra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më të reja, du të kohemi në edicion në rrës 13:00. Mirupafshim.